një moment të veçantë. Asa e bukur kjo. Pra vetëm dikush dashuron me qenëse për dorën si investon. Po dikush dashurojnë të dy, po njëri dashuron më shumë, tjetri më pak, edhe ai tjetri. Acarohet një moment. Çka do thon, çka do them që është e njashme? Referohen faktit që është një individ i cili nuk është asnjëherë aty për ty. Ndërkohë që shfaqet dhe është prezent sa herë që ndihet keq apo që ka një siklet apo që kërkon mbështetje apo që kërkon besimin tënd, le themi ty. Një arsye dy shumë e rëndësishme është shtyrja e besimit. Ajo që ne zakonisht në të përditshmen ton ose mund të referohemi si individ të cilët më thonë se nga xhelozia mbi arritjet e tua bëjnë këto veprime. Në fakt nuk është nga xhelozia, në thonjë se është pikërisht nga pamundësia që ata kanë për të ose tipi natyra, apo ku do të jenë rrethana të tjera apo gjëra më të rëndësishme se ti, të cilat e detyrojnë atë të, në thonjë se të trajtojë misin tënde. Dhe çfarë do thotë të trajtojë misin tënde? Që intimitetet që ti ke ndarë me të, emocionet që ti ke ndarë me të, ngjarjet dhe historitë që ti ke ndarë të kenë ndarë me të, të mos jenë më pjesë e shoqërisë miqësisë tuaj, por të kenë po të shpërndahen.